Përmirësimi i treguesve të ekonomisë dhe ulja e borxhit është një ndër objektivat kryesore të qeverisë Rama e reflektuar edhe në projekt buxhetin e vitit 2014. Ministri i Financave Shkëlqimçani prezantoi projekt buxhetin në konferencën e kryetarëve, ku dhe theksoi objektivat kryesore duke u nisur me të parin, rritjen e ekonomisë me 3% dhe ulje të borxhit publik në 70.6% të prodhimit të brendshëm bruto. Cani foli edhe për objektivat afatgjatë të uljes së borxhit publik. Synimi i qartë i kësaj qeverie është që nivellet e borxhit të shkojnë në ulje dhe siç e shihni viti 2015 ashtu siç është premtuar edhe në programin qeveritar, edhe në programet e tjera, edhe në buxhetet e tjera, fillon ulja e nivellit të borxhit publik dhe me tendencë diku nga viti 2019 të shkojë 60%. Cani tha se totali të ardhurave buxhetore për vitin 2015 është parashikuar në nivelin rreth 414.4 miliard lekë, ose rreth 27.8% e prodhimit të brendshëm bruto, me një rritje në terma nominal prej 49.7 miliard lekë krahasuar me buxhetin fillestar të vitit 2014.